Fermerët nuk do të marrin bidon apo tollona për naftën, por para në llogaritë e tyre bankare për ta bler vet atë. Qeveria ka miratuar me disa ndryshime në raport me vitet e mëparshme skemën kombëtare të bujqësisë dhe blegtorisë 2024. Për këtë jemi duke punuar që edhe të kemi një mbështetje nga sektori bankar me kostot reduktuar për ato llogaritë të fermerëve që janë përfitues të naftës. Ndërkohë, skema thuajse mbetet e pandryshuar në drejtim të masave. Ata që do të kenë lop do të marrin 10.000 lek për krerë, ndërsa ata që mbashtojnë të imta 1.200 lek. Me 1.000 lek do të mbështeten bletarët, ndërsa kultivuesit e perimeve, luleshtrydheve dhe rrushit do të marrin 200.000 lek për hektar. Në skem janë përfshirë edhe bimët medicinale me 30.000 lek për hektar. Kemë menduar që prioritetet janë bashkimi operatorëve, por sigurisht nuk do të lëm pas asnjë nga antarët të cilët nuk bashkohen, po sigurisht mbështetja do të jetë mbasi të parët kanë përfituar të gjithë antarët brenda mbështetjes operatorëve, në të dy format që unë përmenda, dhe më pas pjesa do të shpërndahet në mënyrë të barabartë me të gjithë antarët që janë përfitues sipas kritereve. Kriteri i proporcionalitetit është kriteri bazë që nuk kupton që shuma do të jetë në përfitim të gjithë aplikantëve. Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural Anila Denaj tregoi edhe se kur do të nisë shpërndarja e masave mbështetëse për fermerët. Jo, lidhet me disa ndryshime që ne po bëjmë në sistem, sepse unë të tre risit që i përmenda do të duhet që sistemi të adaptohet në mënyrë të teknologjisë informacionit. Ne nuk mund ta japim datën sot, po parashikojmë rreth datës 27 mars derisa Udhëzimi ta aprovoj këtë, kështu që këtu e lëv pak fleksibël vendimin final nëse është 27 apo 28 mars. Edhe këtë vit, fondi në dispozicion në skemën kombëtare të bujqësisë dhe blegtorisë mbetet i pamjaftueshëm për të mbështetur të gjithë fermerët. Parat janë të mjaftueshme vetëm për 70.000 fermerë, nga 97.000 në total të pajisur me NIPT.